Pas shqetësimit të ngritur tek televizion në Korça nga punonjësit e fabrikës së përpunimit të duhanit për mos likuidim nga pundhënësi, ato janë drejtuar Inspektoriatit Shtetëror të Punës Korç. Ky inspektorat, sipas drejtuesit Eris Papa, i ka vendosur gjob firmës pasi konstatoi se punonjësit nuk kishin marrë ende pagat, si dhe për një së shkeljesh për sa i takon kushteve të punës. Inspektorati sipas drejtorit Eris Papa ka fituar edhe procesin gjyqësor pasi kjo firmë ka bërpadi për gjobën e vendosur. Organi drejtësisë ka vendosur në favor të inspektoriatit, duke i vlerësuar si të padrejta pretendimet e firmës. Megjithatë, ende punonjësit nuk kanë marrë pagesën e tyre pasi inspektoriati nuk ka kompetencë për të kërkuar shlyerjen e detyrimeve. E ndërkohë, punonjësit janë të pashpresë se kujt mund të drejtohen për të marrë pagesën për punën e kryer.